të ketë një ndryshim shumë rënjësor ky ligj, nuk e di a do ta propozoj Venecia, dhe kjo ka të bëjë me bordin e gazetarëve, i cili do jetë kjo do jetë gjykata se tu që do ndaj shapin nga sheqeri, nëse kjo që tha Fatos Lubonjën tani ose ajo që tha Dasheu tani është shpifje apo jo. Është për mua është një problem shumë i madh që një bord gazetarësh do jetë si tu gjykata në thonjza për këtë gjë. Sepse, po, nga fakti se ne dim tani këtu jetojmë, bordi gazetarëve dohet nga ne. Dhe ne dim që... ne dim që ne jemi probleme, thotë. Po, dihet që do ketë... Sepse, problemi do jetë që kushdo që tjetë në qeveri, sot është Edi Rama, nesër do jetë Lulzim Basha, pas nesër do jetë Erion Velije, kushdo jetë tjetër, dhe dihet që ata do mundohen që në këtë bord gazetarësh të kjenë gazetarë të cilët anojnë nga krau tyre, pra raporti i forcës, nuk do e marin të dhjetë asa do jenë ata nga njëra anë, po tjetë raporti i forcës tjetë i tjilë që kur të votohet, a i vendim tjetë se tu është pro ati që është në qeveri. Dhe për mendimin tim, zgjidhja e vetme mbetet se ne diku do t'i gjykojmë çështjet. Qoftë çështje prona, qoftë çështje shpife, qoftë çështje terrorizmi, çfarë do çështje do t'i gjykojmë, do t'i gjykojmë gjykata. Mirë keq, po bëhet një reformë drejtësi, gjysma e gjyqtarëve e prokurorëve që kanë kaluar në përatësit kanë dalë jashtë sistemit dhe duam s'duam do pranojmë gjykatë. Por problemi madh që kemi me shpifjen, flas për shpifjen, në legjislatorin shqiptar është se barra e provës bie mbi atë që shpifet. Në fakt, barra e provës duhet bjerë mbi atë që shpif. Në qofë se unë them sot që Fatos Lubonja po kritikon këtë ndërtus, sepse a i ndërtusi që është konkurent me atë, po ka paguar Fatos Lubonjën dhe Fatos Lubonjën si ka ndërtuar këto se ato, Fatos Lubonjën mund ka gjithë drejtë në zotët, thotë, zotëni, kjo është shpifje. Hajde në gjykatë, ma provo ti. Ska pse dhe Fatos Lubonjën të provoj që s'ka marrë para nga x ndërtus ose x... Si shtratit provoje ku të aguzun për spionë sigurimi qëtetit, dhe u deshe ti të fuse të provoje që nuk të qenë spionë sigurimi. Dhe unë duhet të bëjnë me bajnë, të bëjnë me bajnë, edhe pastaj të thonë, ma fatko që je i pastër. Të prisja 3 muaj sa të nëzirëte autoritetit doset në cirte dokumenti që kjo njëri s'ka pas asë një lidhje në sigurimi në shtetit, ndërkoj që dëmi për mua ishte bërë. Në fakt, barra e provës, gjithmonë gjukatë, unë nuk e pranoj a priori. Unë a priori, bordi amas nuk ka pse të meret fare me të punë. Pra, kur vjen qështje të raste individuale shpifje, ama mund të meret me problemet e terrorizmi, sigurisë kombëtare e tjere, se nuk pret puna, mund të blokoj, po për çështje individuale, kur dikush thot që për mua është shpifur publikisht nga kjo media, nga kjo portal, nga kjo gazetar, nuk kam pëse të shkojt e bordi gazetarve, sepse bordi gazetarve do jetë ingjyrosur politikisht pamvarësisht se kush është në pushtet. Ka dhe një diçka. Po, vetë regullimi si bëhet? Kemi një, vetë regullimi. Jeni dy gazetarë të ndërruar, dy analistë. Ka një bon sens në media, përgjësisht. Një nga kriteret... Me s'keni besim as të njëri tjetë. Ja, po themon, një nga kriteret ka qënë... Po që sulmet, më falë këtë toso, sulmet më të egra nuk janë bërë kundër jushër. Sulmet më të egra këtu janë bërë gazetarë kundër gazetarë. Kundër njëri tjetër pra. Se kundër ju shajte se ma kam që ndërin politikë du t'i bia Keda, du t'i bia Dashës. Po këtu sulmet më të egra ka qënë koli kundër Zaloshës. E kam opinion edhe shpipo. Kur bëhet një gjë e tilë, kriteri... Pra da jemi skeptikë ne, unë dhe Zaloshës. Kriteri ka qënë që e para ti i dëmtuari mund t'i kërkosh një përgënjeshtrim gazetës që e ka bërë, portalit që e ka bërë, dhe është një kriter. Nuk është regullim për tos? Është vetë regullim, pra. Ky është vetë regullim. Kështu e ka ligjit. Kështu e ka ligjit. A i ka një bord, gazetat, ka pas dhe bord e etike të kur, po të një janë detjeron është dhe gjithë gjë. Portalit janë. Dhe ka një edhe një kredibilitet që lidhet pastaj me kredibilitetin e kësaj medje, e cila në qose njëherë, dyherë, treherë, është rezulton si një medje që meret me shpife me këto, i bie dhe tregu, i bie dhe çdo gjë. Dhe nuk bieton. Kush do të vërtetoj shpifen? Ndërsa kur ti më ndërton mu një sistem,
që i ke rreshtu ata Facebook-sat që tha Dashi, dhe i, fur, i furnizon me shpifje në për portalet të caktuara dhe ti pastaj më kërkoke mua, më thoke nga ana tjetër që shiko se unë dua ta rregulloj. Jo.